Gjatë 24 orëve të fundit, mbi 10.000 rrëmbim narkotike janë zbuluar në zonat rurale të Krujës, duke treguar kështu se thuajse gjithë Kruaja është mbushur me ngastra të tilla, të mbjellë me këtë kulturë të paligjshme. Gjatë javës së kaluar, efektiva të drejtorisë së policisë së shtetit në qarkun e Durrësit, të mbështetur edhe nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë, organizuan dy operacione në zonën e Cullis, ku në parcela të ndryshme u zbuluan më shumë se 3.000 rrëmbim narkotike. Ato u azgjësuan të gjitha me anë të djegjes, por vetë natyra kodrinore dhe malore e Krujës e bën të favorshme me mbjelljen e bimve narkotike, pasi zbulimi është i vështirë. Përgjithsisht, bima narkotike nuk është gjetur e mbjellë në tokat bujqësore, por në parcelat e izoluara në mes të zonave pyjore. Kjo ka bërë që efektivat e policisë së shtetit të vijojnë kontrole duke kaluar në fshatrat Noje dhe Mafsheq. Në këto fshatra u zbuluan 154 parcela me më shumë se 10.000 rrëmbim narkotike. Burimet zyrtare policore në Durrës kanë bërë të ditur se pas marrjes së provave materiale bimët narkotike janë zgjesuar me djegje, por burimet theksojnë se vazhdon puna për dokumentimin e plotë të kësaj për penale dhe për identifikimin dhe kapjen autorëve përgjegjës për kultivimin e bimëve narkotike. Për shkak se parcelat janë zbuluar në zonat e izoluara, personat që kanë realizuar mbjelljen ende nuk janë zbuluar.